ma kish vizatue simbolin e Hitlerit te koka ku flaj shaunën krevet në katin e parë. Ju ma mirë thuje ke vizatu simbolin e Enverit, pje pranoj. Atë Hitlerit, që kam lidh mu me Hitlerin? Unë si ushtar, muj me thonë që nuk kom qenë asë një ditë. Çdo ditë kom qenë në paraburgim. Çdo kasarnë në vitin 81, sidomos në Sarajevë, e ka pas një liber në të cilin shkruaj ke veprimtaria e Smajl Haradinajt, e Vëllezërve Gërvalla, e Vëllezërve Selmanaj. Shërbimin ushtarak e kom filluar në Sarajevë, në një kasarnë Lukavica, që u quaj kështë ka qenë kasarnë shumë famkeqe. Ka pas shumë shqiptar, por pothuaj se shumica për tyre ka qenë të marrën në biseda informative të maltretuar, po ajo ma kryesore ka qenë se une kom përjetuar shumë gjana të randa, une si ushtar, muj me thonë që nuk kom qenë asë një ditë. Çdo ditë kom qenë në paraburgim, ata prej të forit e ishin. Kur ju tek e vishin e mërshin pytje, edhe e kishin karakteristikën që isha ishi burgosën, edhe filleshin maltretime psikike edhe fizike. Çdo kasarnë në vitin 81, sidomos në Sarajevë, e ka pas një liber në të cilin shkruaj ke veprimtaria e Smajl Haradinajt, e Vëllezërve Gërvalla, e Vëllezërve Selmanaj, Nazmi Selmanaj dhe Ali Selmanaj, që ka qenë e përkthyme, gjysa e librit ka qenë në gjuhën Shqipe, dërsa gjysma ka qenë në gjuhën Serbokrate. Edhe me detyroheshin, me lexue me zot madh, për me e ndije dhe ata e sigurimit shtetit që ishin, që në mes ty në ka pas edhe oficera shqiptarë që kanë punue në sigurim të shtetit, sigurimi ushtarak i shtetit, që u quaj këto bezbetnës, që janë shumë të avancum se këto shërbime tjera, që këto e në konë hajgare këto në për komitete e komune, qka është o bezbetnësti, ose sigurimi shtetënor. Ma vizatojshin hartën e Shqipërisë. Edhe isha i rritë 18 vjeqarë. A dënë me shku në Shqipëni, a do me najtë në Kosovë. Edhe duke mu thirë ato në vlasnim bashkime me thonë që une me pas dashtë me dalë në Shqipëni, i gjotë sa jëmë isha dalë në Shqipëni, edhe nuk isha arë këtu hisë, për zblej ka jo punë. Vetëm një rast në betet shumë me në kujtesë që nuk e dije për çfarë arsye e kishin pa detyruar një ram, Abdullahi Kader. Atë ju qujke, ma kish vizatue simbolin e Hitlerit te koka ku flaj shaunën krevet në katin e parë. Kanë fillu maltretimet edhe nuk e disha për çka. Kur po më thojnë ke vizatu simbolin e Hitlerit, thashë, ju ma mirë thuje ke vizatu simbolin e Enverit, pje pranoj. Atë Hitlerit, që kam lidh mu me Hitlerin? Mas disa ditve, izolim, burkosje, maltretim, e ka pranue vetë aj ushtari me komësi Rome, që thët, une e kom vizatu se më ka detyrue Miroslav Jugoslav. Ka qenë kapitoni klasit parë, po në sigurim shtetënor, i sigurimit. Edhe më lirë unë, përkosisht mirë, për unë e kom qenë çdo herë i obliguar për mu lajmërue te sigurimi shtetit. Po unë nuk jem lajmëru asë një herë. Delshim në ushtrimet e mëngjesit, e kisha orën e caktume që më thëjken 8, 9, 8, 7, 6, 5, unë e kur që kom shku, vishin policia ushtarake, në dorëzat barda, ma thërshin emnin, më lidhëshin edhe më qëjshin. Krejt ushtria më shifshin që kë nuk o ka shko vetë. Se me bo më shku vetë, e me dalë edhe me tre edhe me të maltretuat dhe qështë nuk e nishe vetën mirë, mos po mendojnë tjerë që kë ka qoj informata.